إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Të gjitha lavdërimet i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë lavdërojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej tij kërkojmë. I kërkojmë mbrojtje Allahut nga keqja e vetëve tona dhe punëve tona. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kusht ta humb, ndërsa atë që ai e humbi, pra që e çoi në humbje nuk ka kusht ta udhëzoj. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më drejt përveç Allahut vetëm parta. Ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Lëvdata shumë dhe shpëtimi i madh i Allahut qoftë mbi të, mbi familjen dhe shokët e tij, si dhe mbi të gjithë ata që i pasuan ata me përpikmëri deri ditën e Kiametit e më pas. Vëllezër të nderuar, vazhdojmë me mësimin në librin e Imam Dhahabiut, Gjunahet e mëdha. Allahu më shëroft, me shpjegimin e dietarit ton të nderuar Sheh Suleman Ar-Rohailit, Allahu e ruaj. Ne u futëm tek trajtuam pra në mësimet e kaluara trajtuam gjunahun e parë të madh në mënyrë absolute që është shirku ndaj Allahut të lartësuar. Pastaj marrëm që gjunahu i madh i dytë prej më të mëdhave të gjunaheve të mëdha është vrasja e njeriut pa fajshëm. Ne e them se vrasja është që t'ia marrësh shpirtin dikujt që i është mbrojtur nefsi, që është mbrojtur shpirti i tij ose për shkak të besimit që ka, ose për shkak pra besës dhe sigurisë që është dhënë. Dhe thamë që vrasja është dy llojesh. Kemi vrasje e cila bëhet me të drejtë, me hak, kemi dhe vrasje e cila bëhet me pa drejtë, pra pa hak. Dhe thamë që vrasja që bëhet me të drejtë është ajo vrasje që të cilën e ka ligjësuar shariati, ndërsa vrasja me pa drejtë është ajo vrasje të cilën e ka ndaluar shariati. Po ashtu thamë se vrasja me pa të drejtë është tre llojesh. Vrasja e cila bëhet jo qëllimisht, pra gabimisht, është vrasja e cila i përngjason vrasjes së qëllimt, pra që bëhet qëllimisht, dhe kemi llojin e tretë që është vrasja e qëllimt dhe e pa drejtë. Dhe kjo është prej më të mëdhave të gjunaheve të mëdha mbas shirkut që i bëhet Allahut të lartësuar. Ne e thamë se të kjo lloj vrasje, vrasja e qëllimt dhe e pa drejt, futet edhe vrasja e vetës, pra vrasja që njeriu bën vetes së tij. Po ashtu futet edhe vrasja e pabes ose vrasja tinzare që quhet qatlul ghila, vrasja tinzisht, dhe kjo është vrasja e cila nuk pranon as falje, madje edhe prisi muslimanëve nuk mund ndërhy që personi të falet nga kjo lloj vrasje. Pastaj çështjet që trajtuam dhe që përmendëm ishte që nëse vrasësi pendohet, a pranohet pendimi i tij tek Allahu i lartësuar, dhe mendimi më i saktë i dietarëve është se pendimi i tij pranohet tek Allahu i lartësuar. Pra nëse ai pendohet me pendim të sinqert, me pendim të vërtet, e dorëzon veten e tij tek familjarët e gjakut dhe ato e ndëshkojnë atë ose e falin atë, atëherë atij i pranohet pendimi. Mirë po, angelet e drejta e të vrarit që të kërkoj hakun e tij në ditën e Kiametit, pra që të kërkoj hakun e tij ndaj vrasësit të cilët e ka vrarë, atëherë disa prej dietarëve kanë thënë që edhe pse vrasësi pendohet
me sinqeritet dhe me vërtetësi, edhe dorëzon veten e tij tek familjarët e gjakut, edhe nëse ai ndëshkohet, atëherë ngelet prap e drejta e të vrarit që të kërkoj hakun e vet ndaj vrasësit në ditën e gjykimit. Edhe kështu ai do t'japi nga të mirat e tij ose do t'i merren nga të këqijat e këtij të vrarit, do I hidhen vrasësit. Ndërsa disa prej dietarëve thanë që nuk ngelet më e drejtë për të kërkuar hakun e vet tek Allahu I lartësuar pas pendimit të vrasësit, mirë po haku I tij nuk humbet tek Allahu I lartësuar, por se Allahu I patmeta e kënaq të vrarin me mirësitë e tij. Pra ja jep hakun e vet duke I dhënë prej mirësive të tij ditën e Kiametit. Neve përmendëm gjithashtu se Abdullah ibn Abbasi dhe Zeid ibn Thabit radhiyallahu anhum kanë thënë fillimisht, pra në transmetimet që kanë ardhur nga ata, që nuk ka pendim për vrasësin. Nuk ka pendim për vrasësin, por se që duhet të futen patjetër në zjarr të xhehenemit dhe të marrin dëshkimin që meritojnë. Mirë po, në disa transmetime tjera, pra në një transmetim tjetër kur pyet Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhu për vrasësin që vret qëllimisht dhe padrejtisht a ka pendim për atë, atëherë ai orientoi për tek pendimi. Fillimisht e pyeti nëse ka nënën gjallë, sepse është vepër madhështore, e cila I fshin gjunahet. Ai I tha jo, pastajë e udhëzoi atë që të pendohet tek Allahu I lartësuar. Mirë po, është dhe një transmetim tjetër që e transmeton Ibn Jarir at-Tabari Allahu më shëroft në lidhje me pendimin e vrasësit. Kështu Ibn Jarir at-Tabari Allahu më shëroft transmeton nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma se ai ka thënë: "Laysa li qatilin tawbah illa an yastaghfir Allah." Nuk ka ndonjë pendim për vrasësin përveç se t'i kërkoj falje Allahu të lartësuar. Thot Sheikh Al-Albani Allahu më shëroft se zinxhiri I këtij transmetimi është I mirë. Zinxhiri I këtij transmetimi është I mirë. Pra nuk ka thot ndonjë pendim për vrasjen përveç se t'i kërkoj falje Allahut të lartësuar. Dietarët kanë thënë se ndoshta Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma korrigjon me këtë fjalë të tij fjalën apo mendimin e parë të tij që ka thënë nuk ka pendim për vrasësin. Pra ai sikur thotë që unë fillimisht thoja që nuk ka ndonjë pendim për vrasësin, mirë po tani them që nuk ka pendim për vrasësin përveç se që t'i kërkoj falje Allahut. Pra në këtu ai pohon që pranohet pendimi I vrasësit tek Allahu I lartësuar. Mirë po thot Sheikh Suleiman Roheli Allah rujt se këtu duhet kemi parasysh se pra kur ndodh një vrasje duhet kemi parasysh se këtu kemi 3 të drejta. E drejta Allahut që do të shkojnë në vendin e vet, e drejta e familjarëve të gjakut dhe e drejta e vet personit që është vrarë. Dhe thot që e drejta Allahut bie me pendimin e njeriut. Pra nëse njeriu pendohet, atëherë bie e drejta Allahut. Ndërsa e drejta e familjarëve të gjakut, thonë, kjo është diçka që duhet patjetër. Madje dietarët e mëdhëbit Hanefi kanë thënë që nuk është I sakt pendimi I vrasësit që ka bërë vrasje të qëllim derisa të dorëzoj veten e tij pra tek familjarët e gjakut dhe ato ta ndëshkojnë atë ose ta falen atë. Po kështu kanë thënë edhe dietarët e mëdhëbit Hambeli. Pra duhet patjetër që t'ia dorëzosh veten familjarëve të gjakut. Ndërsa e treta është e drejta e vrarit. Thot Sheikh Suleiman Roheli se e drejta e vrarit, nëse ai pendohet pra vrasësi me pendim të vërtet dhe të sinqert tek Allahu I lartësuar, atëherë Allahu I patmeta e pranon pendimin dhe e kënaq të vdekurin, pra të vrarin,
me mirësitë prej mirësive të tij. Dhe me sa kuptohet nga fjala Sheh Sulejman Ruhailit tu, Allah rujt, ky mendim është mendimi më i saktë, nga se ai thot ky mendim është ai mendim për cilin tregojnë argumentet. Pra, po t'i shikojmë argumentet nga Kurani dhe Suneti, të çojnë dhe të lejnë kuptojnë që pendimi pranohet tek Allahu i lartësuar, edhe nuk ke më ndëshkim, sikurse ishte dhe hadithi që përmendëm në radhën e kaluar, që nëse personi merr ndëshkimin në këtë dunja, atëherë ai është pastrim për të dhe nuk ngelet gjë për të që dënohet në ditën e Kiametit. Tani përmend fjalën e Allahut të lartësuar, të cilën e ka sjell Imam al-Dhahabiu, pra ka përmend Imam al-Dhahabiu për të argumentuar për se vrasja është pra prej gjunaheve të rënda dhe të mëdhaja. Min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا من أجل ذلك për shkak të tij, pra për shkak të krimit, ne ligjsuam për bijtë e Israilit që kush vret një njeri pa vrarë ai ndonjë njeri tjetër, apo pa bërë ai ndonjë shkatërrim në tokë, atëherë ai është sikurse të ketë vrarë të gjithë njerëzit. Ndërsa ai që e ngjall apo e shpëton një njeri është sikur t'i ketë ngjallur të gjithë njerëzit. Shehu Allah rujt thot se ky ajet madhështor, në këtë ajet madhështor thot ka qortim të ashpër dhe të rënd për vrasjen që bëhet qëllimisht dhe padrejtisht. Nga se ai person që vret një njeri të vetëm është sikur të ketë vrarë gjithë njerëzit. Mirë, po në çfarë gjëje është sikur të ketë vrarë gjithë njerëzit? Disa prej dietarëve kanë thënë është sikur të ketë vrarë gjithë njerëzit për nga ana e gjunafit. Domethënë ai merr gjunaf sikur të kishte vrarë gjithë njerëzit. Ndërsa disa dietarë tjerë thonë që ai është sikur të ketë vrarë gjithë njerëzit për nga ana e kisasit, ndëshkimit. Pra, kur ndëshkohet në këtë jetë, ndëshkohet sikur ai të ketë vrarë gjithë njerëzit. Pra, dëshkimi i tij është i rëndë. Dhe këtu madje disa prej dietarëve kanë cekur se, si thush një dobi, ai i cili merr vesh se ku është vrasësi, ku është fshehur vrasësi, e ka obligim që të tregoj organet dhe të raportoj organet kompetente që ta kapin dhe ta arrestojnë atë. Sepse ky vrasësi është thot njësoj sikur të ketë vrarë ty apo të ketë vrarë babain dhe nënën tënde, dhe nuk duhet pra që ai të fshihet. Përkundrazi është obligim që të raportohet për vendodhjen e tij dhe të mos fshihet, sepse vrasja, tregon shehu, nuk është nga ato gjunahe që duhet mbulohen dhe të fshihen, sepse në origjinë është që kur dikush bën një gjunah, ti mbulohet gjunahu i tij. Mirë, për vrasja thot nuk futet këtu, por se është diçka që duhet të raportohet me qëllim që ai të kapet dhe të marrin dëshkimin që e meriton. Madje thot, vetë personi e ka për detyrë që të dorëzojë vetëm, dorëzohet pra, edhe nëse ai fshihet dhe merret vesh vendodhja e tij, atëherë është obligim që të raportohet. Ndërsa disa dietar tjerë kanë thënë që ajo është sikur të ketë vrarë gjithë njerëzit, do të futet në zjarr në këtë lloj masë dëshkimi. Pra kur futet në zjarrin e xhehenemit në ahiret, do të marrin dëshkim sikur të ketë vrarë gjithë njerëzit. Ndërsa disa prej dietarëve tjerë kanë thënë që ajo që është për qëllim është sikur të ketë vrarë gjithë njerëzit, është thot thyerja e pengesës midis tij dhe midis krimit të vrasjes. Do më thonë për atë bëhet e letë vrasja, nuk i bën më atij përshtypje, nëse ai bën një vrasje, nuk i bën më përshtypje dhe vazhdon të bëjë dhe vrasje tjera. Pra thot kështu ai ka guximin që të vras sërish.
Madje thot edhe nëse ati do t'i lehtësohesh dhe do t'kishte mundësi për t'i vrarë gjithë njerëzit, atëherë ai do ta bënte një gjë të tillë. Ndaj thot shehu këtu se thot a nuk e keni parë o vëllezër, pra vjen një person i cili dëshiron që të vrasë një person të vetëm. Edhe mbasi e vret atë, atëherë si thush ai merr flak, nuk e kontrollon dot veten, edhe fillon të vrasë dhe të tjerët që ka aty përreth. Pra, si të vrasi njërin, nuk e ka problem që të vrasi dhe të tjerët. Ashtu thot sikur se të dëgjojmë që ndodh në vendet e kufrit. Në vendet e kufrit. Mirë pa alhamdulillah thot tuke ne në vendet islame pak dëgjon raste të tilla kur ndodhin vrasje si kur se ndodhin në vendet e kufrit. Pra ajo që është për qëllim që kush vret një person të vetëm, atëherë thot bie ajo pengesa midis tij dhe midis vrasjes dhe kështu ai ka guximin dhe nuk i bën më përshtypje, kështu ai ka më të lehtë pastaj që të vazhdojë të bëjë vrasje të tjera, thot nëse ai mundet do t'i vriste që të gjithë njerëzit. Tani shehu bën një saktësim ose bën një saktësim duke thonë se që të gjitha këto kuptime që i kam përmend dietarët në lidhje me këtë ajet kuranor, thotë që të gjitha janë të sakta. Që të gjitha janë të sakta. Dhe thotë që të gjitha këto mblidhen tek vrasja e qëllimt dhe e padrejtë. Pra Allah na ruaj, kjo tregon se sa e rëndë është vrasja. Pastaj vazhdon shpjegimin e ajetit kuranor të cilin e ka përmend Imam Dhahabiu në vazhden e argumentimit të tij për treguar që vrasja është për gjunaheve të mëdha. Dhe thot, ka thënë Allahu i lartësuar, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Dhe kur vajzat e groposura të pyeten se për çfarë, pra të pyeten ditën e Kiametit se për çfarë gjunahu ato janë vrarë. Al mau'uda, vajza e groposur, është vajza të cilën e vret babai i saj me dhe, pra duke i hedhur asaj dhe. Është vajza të cilën e vret babai i saj me dhe. Dhe nga për shkak të kësaj gjëje është quajtur e groposur apo e varrosur. Për shkak se ajo vritet me peshën dhe rëndesën e dheut, nga se asaj i futet në një grop dhe i hidhet mbi të dhe nga pesha e dheut ajo vdes pra. Pra ajo nuk mbytet me litar, as nuk vritet me ndonjë gjë tjetër, thot shehu, por se hidhet flaket në një grop dhe pastaj mbi të hidhet dheu. Kështu atë e mbulon dheu dhe për shkak të peshës pra ajo vdes nga dheu ose për shkak se smardot frymë. Ndaj shehu sjell një shembull këtu për arabët para islamit. Thot disa prej arabëve para islamit ishin të tillë që kur i afrohesh koha e lindjes gruas së tij, ai thot hapte një grop pranë saj, Dhe kur gruaja e tij lindte vajzë, ai menjëherë e merrte vajzën dhe e hidhte në grop dhe nuk e mbante as një minutë, as një sekond. Dhe kështu e mbulonte atë me dhe duke qenë e gjallë, pra varrosej dhe groposej duke qenë e gjallë. Madje disa prej tyre ishin të tillë që kur furnizohesh pra me vajzë, ai lëkundej dhe ishe në mëdyshje midis dëmshurisë prindërore dhe frikës që do të shikohej nga populli i tij me sy nënçmimi. Rritje ishte me mëdyshje që ta groposi apo ta mbaj, edhe do të kishte mbi korriz atë shikimin nënçmues nga populli vet. Kështu ai e mbante të gjallë atë fillimisht, dhe kur vinte koha që ajo pra rritej pak edhe të dilte jashtë, atëherë zbukuronte atë dhe hapte një grop. Pastaj e fuste atë në grop, e hidhte aty dhe mbulonte me
me dhe. Dhe arabët para islamit, disa prej tyre këtë gjë e bënin kur vajza mbushte moshën 4 vjeç. Dhe diçka e tillë, ndërsa disa të tjerë bënin gjë të tillë kur vajza mbushte moshën 7 vjeç. Ndërsa disa të tjerë bënin këtë gjë kur ajo kalonte pak moshën 7 vjeçare. Mirë po fillimisht pra ai e mbante për shkak të dëmshurisë që ka prindi ndaj fëmijës vet dhe ishte në mëdyshje. Ata groposja të në dhe apo dhe të kështu të shpëtonte nga nënçmimi dhe i njerëzve apo ta mbante atë gjallë për shkak të dëmshurisë që kishte si prind. Mirë pa i në fund fare vendoste që ta hidhte në grop atë dhe e groposte ashtu të gjallë. Dhe thot shehu që kjo është prej gjunaheve më të shumtuara. Kjo është prej gjunaheve më të shumtuara. E para për shkak se fëmia është i vogël dhe është i pafajshëm. Pra për shkak të vogëlsisë që ka ai dhe pafajësisë që ka ai. E dyta sepse dëmshuria e natyrshme që ka robi, që ja ka dhënë Allahu, e ndalon një gjë të tillë. E ndalon një gjë të tillë. Ndërsa e treta është sepse kjo është një lloj refuzimi dhe kundërshtimi ndaj dhuratës Allahut. Nga sa Allahu i lartësuar është ai që ja dhuroi atë dhe që ja furnizoi pra me femër. Ndërsa ai me këtë lloj veprimi refuzon dhe kundërshton dhuratën të cilën ja ka bërë Allahu i lartësuar. Thot shehu mirë, thot, vini re këtu, thot, ajo që mendohet që të ishte është sa'alat. Pra vajza ditën e Kiametit, ditën e gjykimit, është ajo që pyet. Pra pyet babain për çfarë gjunahi është vrarë. Sepse ajo është vrarë. Mirë po Zoti ynë ka thënë wa idhal mau'udatu su'ilat. Kur vajzat e groposura të pyeten. Pra nuk është ajo që pyet, por se ato janë që do të pyeten ditën e gjykimit, bi ayyi dhanbin qutilat, se për çfarë gjunahu ato janë vrarë, duke qenë se ato s'kishin gjunahe. Thonë dietarët se kjo gjë ndodh, pra pyeten me qëllim, pra pyeten para të gjithë njerëzve ditën e gjykimit me qëllim që t'i mbyllet goja babait, i cili e ka vrarë atë. Pra t'i mbyllet goja dhe mos ketë se çfarë thuhet. Kjo për t'regu domethënë që kjo është një lloj qortimi i rënd që i bëhet ditën e gjykimit babait vet i cili e ka vrarë atë me pa të drejtë. Pra kështu pyetet para të gjithëve dhe është qortim shumë i rënd për vrasësin që ka bërë këtë lloj vrasje. Mirë po një dobi desha të shtej këtu, çfarë përfitojmë nga kjo që mësuam dhe përmendëm? Nga kjo mësojmë se vrasja është një vepër shumë e rëndë dhe mizore. Aq më keq kur bëhet fjalë për vrasjen e fëmijëve të pafajshëm dhe akoma më keq kur vrasësi i tyre janë prindërit e tij. Prandaj që njeriu duhet të bëj kujdes dhe të mos ndikohet nga zakonet e këqija dhe ignoranca që kanë trashëguar njerëzit, pasi ato e çojnë njeriu në humbje, e çojnë njeriu në vrasje dhe në shkatërimin e tij në dunja dhe në ahiret. Njeriu obligohet që të ndjekë udhëzimet e Zotit të tij dhe udhëzimet e dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, ndaj sa i përket kujdesit që ka treguar Islami për vajzat, përmendim fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë: "Man 'ala jariyatayn hatta tudrika dakhaltu ana wa huwa al-janna kahatayn." Thot kush kujdeset për dy vajza derisa të mbushin pjekurin, pra moshën e pjekurisë, do të hyj unë bashkë me të në xhenet, thot, si këto dy gishtat. Prandaj lum për atë
që i përmbahet udhëzimit pejgamberik dhe që kujdeset për vajzat me përkujdesje të Islamit. Në fund i shtrojnë një 2 pyetje shehut. Pyet dikush dhe thot, nëse vrasësi ja dorëzon veten familjarëve të gjakut, që ata ta ndëshkojnë pra ta vrasin atë. Kjo do të thotë se ata janë ato të cilët që e vrasin atë? Shehu thot dhe përgjigje se familjarët janë ata që kërkojnë ndëshkimin e tij, vrasjen e tij. Ndërsa sa i përket vrasjes, atëherë kjo gjë nuk ndodh përveç se në flamurin e prisit. Pra prisi është ai që bën një gjë të tillë. Pastaj pyetja e dytë që i shtrohet, thot, nëse jemi në një vend në cilin nuk ka qisas, pra nuk ka ndëshkim të njëjtë me krimin që ka bërë vrasësi. Madje në të thot nuk ka as ekzekutime në atë vend. Atëherë shehu i thot që ne e themi që nuk i lejohet familjarëve të gjakut që ta vrasin atë, sepse mendimi më i saktë i dietarëve është që thot madje edhe të vrasja, kjo është që bëhet në flamurin e prisit të muslimanëve. Edhe nëse do të lejohesh një gjë e tillë, atëherë do të vazhdonte zinxhiri i vrasjeve. Do të vazhdonte zinxhiri i vrasjeve dhe i hakmarrjes, ashtu sikurse gjendet në shumë vende sot nëpër botë. Kështu pra, familjarët e personit vrar do të vrasin vrasësin. Pastaj do ngrehen familjarët e vrasësin, do vrasin familjarët e familjarëve të personit vrar dhe kështu do vazhdoj zinxhiri dhe s'do të ketë pushim. Madje thot ka vende të cilat që ka vazhduar kjo gjakmarrja apo konflikti për vite me radhë, për shekuj. Ndaj që nëse familjarët e gjakut janë në një vend në cilin nuk ka pra ndëshkim apo qisas, atëherë ata kanë për obligim që të bëjnë durim dhe inshallah do ta gjejnë hakun e tyre tek Allahu i lartësuar. Inshallah mjaftohemi me kaq, me qëllim që mos zgjatim, sepse dhe argumentet do vazhdojnë dhe janë të shumta, edhe inshallah vazhdojmë radhës tjetër. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.